Studiuesit e sotëm konfirmojnë rëndësinë e gruas për burrin e saj. Ata thonë se qëndrimi i gruas pranë burrit të saj ndikon në lehtësimin apo paksimin e tensionit psikologjik në mënyrë shumë efikase. Gjithashtu, kjo zbut ankthin dhe zhgënjimin. Në një studim të kohëve të fundit, zbuluan se kur burri udhëton së bashku me gruan e tij, sidomos në ato udhëtime që përsëriten vazhdimisht, si për tregti, punë apo studime, mundësia që të preket nga sëmundjet e zemrës është shumë e vogël, kur në udhëtimet e tij është në shoqërinë e bashkëshortes së tij. Vërtet Allahu i Madhëruar ka thënë të vërtetën në Kur'an në lidhje me këtë çështje. Dhe një prej shenjave të tij është që prej jush krijoi për ju bashkëshortet tuaja që të qetësoheni pranë tyre, duke vendër mjet jush dashuri dhe mëshirë. Me të vërtet, në këtë ka shenja për njerëzit që mendojnë. Surja Ar-Rum, ajeti 21.